dhe zhvillet një musliman dhe motra besimtar. Kjo është e premtja e fundit e këtij Ramazani të Begat. Është e premtja e fundit e këtij Ramazani të Begat, e këtij muaj mirësie dhe begatie. Është mirësie e madhe për Allahu të lëshanu për gjithë se cilin për nesh sot. I gjendemi në këtë xhami, në këtë vend të Begat si mysafirë, në shpinën e Zotit e ku ka më mirë. Gjithë se cili mund t'i shjetë ku do sot. Mund t'ishtë duke marru një punë, mund t'ishtë duke kryu një prokupim tjetër, mund t'ishtë duke pushu në shpinë e ti. Por se ka zjetë që me qenë mysafirë, e Allahu të lëshanu në këtë ditë Begat, që është ditë Ramazani dhe në këtë vend të Begat, që është shpia Allahu të lëshanu. Bashme këto pak ditë që kam mbetur, edhe tre ditë kam mbetur, përfituroj me vetën time, në dështin e dyreve të gjennet, cilët Allahu të lëshanu i hapi për këtë muaj të Begat, se si do të mbyllën pas Ramazanit, dyrët e gjennet që Zoti i pak mbyllur këtë muaj mirësia dhe begatia, se si do të hapen pas taj në basë, pasi të mbaroj dhe të përfundoj Ramazanin. Për një gjë, nuk më lën zemrën dhe shpirtin rahat. Dhe ajo duhet të shqetësoj dhe preokupoj çdo besimtar dhe besimtar, ajo është një çështje e madhe. O ju që agjëruat një muaj për Allahun Xhelalu, o ju që u falet për Allahun Xhelalu me shpirt e me zemër, o ju që munduat në këtë muaj të Begat largoheni nga e keqja, ju që munduat në këtë muaj mirësie dhe begatie të ngriheni shpirtërisht dhe të afroheni me Zotin tuaj. Juve që munduat që natën e ngjallët me adhurim dhe me përmendjen Allahu Xhelalu duke rënë sejdë dhe duke u përkullur përpara Zotit. Ju që me kënaqësi për një muaj rresht ngriheshit nga shtrati për të konsumuar syrin, sepse do të agjërojmë një ditë për Allahun Xhelalu. Çdo ditë Ramazanit ndjenja, dëshira, kënaqësia, mirësia, dashuria, për faljet dhe për mirësi nga Allahu Xhelalu që nga ka shkruar neve në këtë muaj. Po vjen në fund i Ramazanit, ajo e cila më shqetëson zemrën edhe shpirtin, ajo e cila nuk më lën rahat, është fakti se a jemi neve për atyre cilët në ka pranuar Allahu Xhelalu. A jemi neve për atyre cilët të adhurime që i kemi bërë Zotit Xhelalu i ka pranuar për nesh dhe është i kënaqur me ne. A na ka falë Allahu Xhelalu neve në këtë muaj të Begat, muaj në Ramazanit, apo jemi për atyre cilët i të ngodhë nga ka shku sakrificat për në të kohë. A jemi neve për atyre cilët janë afruar tek Allahu Xhelalu me adhurimet edhe me mirësitë edhe me begatitë që ka pasur ky muaj i Ramazanit, apo jemi për atyre cilët kemi ngelur ashtu si shtypë në Ramazan do ta të dalim prej tij. Nëse neve ymë në këtë Ramazan a jemi ngrit në gradë dhe jemi afruar tek Zoti ynë, a jemi bërë më të mirë apo kemi mbetur njësoj siç kemi qenë? Të janë pyetje të cilat neve duhet që t'i gjejmë tek lutjet tona për këto net që kanë mbetur dhe për këto ditë që kanë mbetur. I lutemi Zotit me insistim që Zotit na pranoj dhe Zotit na falë dhe na mëshiroj. I lutemi Zotit Xhelalu që neve t'na bëjë për atyre cilët fitojnë kënaqësinë e tij këtë muaj Begat, për atyre cilët thot profeti alayhi salatu wasalam, Zoti i ulos që një herë për gjithmonë shpëtojmë nga dënimi i Allahut Xhelalu. Llogaritë veten vllai ime dhe motra ime, si dikush që edhe pak kohë ka mbetur dhe po mbyllet dera e xhenetit, e ata cilët fituan dashurinë dhe kënaqësinë e Allahut Xhelalu nxitun dhe u futën brenda. Dhe ti nuk e din veten tënde, a ke hyrë bashkë me ta, do të hysh apo ende do të mbetesh për jashtë. E nëse mbetesh, kjo është fatkeqësi e madhe se nuk e din pastaj për vitet që do të vinë, do të kemi më mundësinë që të na japin edhe Zoti Xhelalu edhe një herë edhe mundësinë që të jemi për atyre që fitojnë kënaqësinë e Allahut Xhelalu. Jam i sigurt se ky Ramazan, se këto adhurime që kemi bërë, ky agjërim i sinqert që ka dalë nga zemra dhe nga shpirti i besimtarëve, për shumë prej nesh, për shumë prej besimtarëve të cilët e kam prit me paturime dhe e kam prit me zelë dhe pa kam prit me kënajsi, si mundësi të madhe për Allahu Xhelalu, kam diku shumë zemrën dhe shpirtin e tyre, sa që e këna për dërnu të keqe. E kam dash Allahu Xhelalu me shpirt edhe me zemrë atë lutje adhurime i kam bërë me përkushtimin më të madh, duke i shfrytëzuar momentet si momentet më të bukura dhe momentet
të më të kënaqshme. Momentin që ose do të fitoj ose do të humbi, dhe me insistim kur nuk ka kanë falë vetes tyre që të jenë për atyre të cilët do të humbin. Por se kam thënë, o Zot, ne do të fitojmë me lejen tënde inshallah. E ky agjerim ata i ka ngrit në gradën e engjëve të Allahut xhelaluhu duke i dashur Allahut xhelaluhu fort. Papi Pierre Cisën ka arritur këtë gradë. Por se kam i sigurt se ata janë mundu që të bënë më të mirë. Jam i sigurt se ata janë mundu që të heqin dorë nga disa këqija që i kanë pas bërë përpara. E ky Ramazan patjetër ka lënë gjurmë në zemrat e tyre dhe në jetën e tyre dhe në gjurmë patjetër. Deri sa ai u bë agjerimi i shpirtit, jo vetëm agjerimi i gojës. Deri sa ai u bë agjerimi i zemrës, agjerimi i qytetyrëve, u bë agjerimi që don Allahu që lëshon u prej besimtarëve dhe besimtarëve. Ky është agjerimi cili në përqenë Allahu që lëshon u prej çdo besimtari dhe besimtare. E lusë Allahu që lëshon u nga bëjnë e me të pilë dhe zitë e mi dhe motra muslimane. Po në i në misafiri i madhë, misafiri i dashur i yri, a i tërhiqet prej mesh, edhe shkon të Allahu xhelaluhu me përshtypjet. Shkon të Allahu xhelaluhu dhe i raporton të madhin Zot për gjithë secili prej nesh. Raporton veprat tona, lutjet tona, raporton respektin që i bëmë neve këtij muaj të madh. Allahu xhelaluhu merr përshtypjet e gjithë secili prej nesh prej këtij muaj të bekat, muaj të Ramazanit. O Zotin të të lutim në pranoj gjerimin tonë. O Zotin të të lutim në pranoj vebrat tonë. O Allah të lutim jo Zotin të haqëm prej nash. O Allah të fitëm të majzime dhe dashrim tonë. O Zotin të lutim në i falë më katët dhe gjunajt tonë.